Okay, pas kan njonin këtu. Okej, okay, nuk njonin. Sa kilo ke? Okej, okay, noka. Sot quna jena mi tjetër video të, unë sot do los Free Fire me ma të madhërishmin Joel Balgjinin. Po, hera fundi që boni video me mu ishte para i viti, ishte kjo këtu. Që mduket bëm atë challenge me x rrethor mduket. Qa isha e lua? To player games, qa ishte? Jo, to player games, thashtë do thoshe 2 girls 1 c**. Sot, suna, unë do bëj dollozin Battle Royale dhe a i që hum, do me thënë a i që kam më pak killa, do haj një dënim. Po dërën e kjo qa unë gëndoni? Nese, suna, në soni 5.000 subscribers a parë se të vi muaj korik, sepse e di që një të mundur, di që një të mundur. Gjithashtu, bëni follow të Instagramit, të channel i Whatsappit dhe të servimi Discordi, sepse këto të treja i keni poshtë në description dhe do meni na i njoftim për videot e mija. Dhe, pa humbur ko, le të njësi me videon. Okej, suna, do t'japim start, këj boni ready, ta shumë do t'jap start lojës. Kur të filloj ajo pjesa ma e mu se di unë ku do hivëna. Yeah, qas bad, ore, Nduket po lozim edhe me dy njërës tjere dhe ka njoni flamurin, se ka mun. Por, hajt mo, nuk jena qa me bo. Por një wave, 4, një budalik. Nuk ka gjo, nuk ka gjo. Ka tjeti një vene vaj lesh të bu. Arsyja pse zjova Battle Royale ishte se jena shumë të dobet si lojtar në Free Fire. Unë personalisht, unë personalisht po. Ti po deshe bëja në follow, o burë dhe hidhë ku dush. U, po. Edhe unë po i bëja në follow, po hidhëm ku të më doj ko kra qefit. A të në Mars Electric. Nuk marrë vesh ato e mërë që thu ti, o burë. Në Mars Electric. Oho, i rashë Clock Tower fare. Dishe kush vërë të jo burë si ka për me të shumë qefit. Okej, e morën vesh o dak, mos na e... Qa është kjo mëm? Nise, po marrë to. Jo, që ka arm koti, po nise po marrë mësa për fillimi, që mos në grasë. Prit. Kur për të ka filmi ty? Jo, vetë. Thot për ashu, o zot pingu im 999 plus, pas kam internet fare. 7 orë më vënë. Oke, të ashtë ju regullu pak. Po ju shumë. Nise, të ashtë ju të akena menjë vetë pingu, se mos në del keqë. Shofin se kush dojtë viktima jo në parë, viktima jo në parë. 52 e kam internetin, në shërë këti, është të më ullëmë. Po nuk ka gjo mërë, për përha, s'ka nevoj me pa internetin. 52, 23, 23. Mi, pusho, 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 pusho. Qatë bona me Go for the Arsenal, po nësë jam fanë që Arsenalit. Okej, më duket se pash njonin aty, po të shofim, o, okej, po shof njonin. O, pas kam njonin nga mrapa, o, pas kam dy veta. Së shpit noku! Oke, shishu më shëroj, ta shi do marrë hak nga këto plerat që më vranë. Po pripra se më të ardhë aty. A të shpit ku poshtë, të marrës elektrik. Po vitë këty. Edhe kam kronën dhe nuk e përdora fare, imagino. Tu, tu, tu. A di du? Për shati marrë. Hajde. A ta marrë na i arma apo që do? Në kam një me... Ajë që t'ja puna kë. Me në përshë a kë? Prit, se gjiju në anë për ty, se këto anë në dhe në vetë, se kam një për lajtë, një për afe. Hajë që gjiju në anë, thjesht më njësh mu. Ndo gjij vetë. Gjeta një stok level 3, për qëmë qëmë këto. Budalishi që ka kjo loja jote, o burë, loj leshi pas kë fiksë. Më duke t'kena njërë zafër. Po le t'kena, i vrasim. Ta dha ty me pik në kokë. Po, friends, hajtë që di unë kësh i armë. Me të nëse shëtaj super arma, për sa për kruë. Damn! Pitë, se gjeta i gjo këtu. Sis, o, Vektor! Pra në këtë. Pla, si sa për me vra është. Ta, të bëj i të kësaj kërpudës. Pa. Okej, pas ka njonin këtu. Okej, nuk njonin. E shala zë vrasin. Okej, vra. Më duket kishte super arm. Prit. Arm mos vra po. Bravo. Kë marr katana? Po. Me mua të lutem. Jo, për toj. A të lutem, o friend. Jena kundërshtar o dak. Un duhet bëj më shumë killa se sa ty.
Po mirë katana në bënë. Ja, mirë, na, ku është katana? Merë. E që ti kapi kjo e qot me katana, kjo sikur qa është të shumë. Unë e di që kam atë. Po nuk e di që o funë Selena. Unë nuk e di dhe asë nuk dua ta di e kupton. Po deshe se unë do bli një super arm të zi dyqanit tu. Po deshe ajtë me rakën time. Nuk marë asë gjë. Mos, nuk e pas katar më. Unë të shkoj qik më tu tje sepse du jam të kërku për me vra me shumë vetë. A kjo ka akoma ka 0 kilo. Ti ke një. Vetëm një kam unë. Po, e kuptoti që vetëm e një kilo ti hum challenge-in? Po, të rëmë pëse të shërova ty? Po, puna shërimit është punë teammate, po pasaj puna e për killat është gjatë tjetër. Okay. Dhe pasaj ashtu është cheating fare. Okej, okay, 17 veta që nga njallë. Që do të me i bo neve bëf. Po, do neve s'po në dera s'ni, vetëm një kill kam bo dhe aje bo në nok se pash aty. Po, të keshë në ndry, bof shqitajer. Pse atë dojnë njërës? Jo më nëmë kjo s'kja super arme që doja unë për s'kja. Tremi këtë bulalaj, thash se... Po, oh, unok njoni. Unok shoku jonë. Vaj me lesh të burë. Një mi... O, oh, që nga afer meje, po shkoj të shëroj edhe mos po vras të një atë një kështë që. Êshtë win-win për mua edhe pra të. Opa! Fevzi eliminated, që ishte jemër, Fevzi. E, o, që nga njoni këtu, pri, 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 pri. Sa kilo ke? Okej, noka. Për qërojmë. Okej, super perfect u shërova. Iki kështë dronë në rëpë shpia. Prit, ashtë, prit, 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 prit. Të shëva të që noka. Ku iku? Okej, okay, këtu. Double kill, quna, bona 2 killa. Kena final fight. Kam bo 2 killa, jo, Elo. Ti ke akoma 0. Ku janë në burta beba të vizhë? Okej, okay, njoni u eliminu. Një big boss e që ishte njoni, quna. Nuk kam e marrë killa. Unë s'po të marrë gjo kill ty. Po desha... Ato kanë ardhë, ato erdhën vete kun, edhe më desha me mvra dhe i vrava. E jo, po them qënë. A e marrë në makinën nike? Jo, nuk marrë në makinën. Okej, okay, po eliminojnë vetë disa. Ajo është makina ime, gjipë e marrë. Makina ime, gjipë e banë gjipë. O, zoti ma. Sa mu dala që është. Nga se nuk në marrë. Nese quna, nese, kjo është i qik budala, gjipa i ke marrë makine, se për që am duhet, o, oh, prit, më duke se pash njoni. Baba, jam... Ua të të rrimi, baba. Oh! Më tre, mo idiot. Ha? Rria të rakër. Oh, jojen! Që të bo, më? E të më sabotu, o plak? O vëzë, ajde shiva, pëlqen ngjyra e kësaj makine se? Jo, nuk më pëlqen shumë kot. E po mirë. Hajde lart. Ku ka njerëz, atë futen në zonë. Futen në zonë, futen në zonë, futen në zonë. Futen në zonë. Opa njoni. Ku e pemë? Opa i dyti. Ku e pemë? Gjë për më dhe marë tjelin, është gjë... Ja! Po pse më mora kit? Po s'ta mora unë, unë s'kam asi kill! 2 kila kisha tek! 2 kila tek! Që co se na prishe tavolinën që... Okej, okay, quna një black pas bad, bad boy for life që nga shqiptar ka bo 16 kila. Unë kam bo 2, Joeli 1 edhe tjetri 0. Kështu që unë quna nga ne të dy, unë e fitoj challenge-in. Dhe do t'japi challenge shumë interesant këtit. Do t'japi dënim shumë interesant. Okej, okay, quna e pat edhe ju që unë bona 2 kila, ky boni veç një, edhe njoni kishte bo 16, i kishte lujt fen, ishte lunë të shumë mirë ai quna, po unë personalisht nuk di fare t'los, kështu që mos... Ai ishte shqiptar, ishte bad boys for life. Po, bad boys for life. Okej, okay, quna, tashi dënimi për këtë është ki e menjen tu, sepse ha, maroj. Ama nuk është sa bleva njoni, se fitova lujt. Do, hash, një kokër limon. Mo.
Nga fut e kaut. Ma vjen keq plak, dënimi është dënim, kështu që bëu gati. Gjuna, si që shikoni, jo elin këtu. O Gjuna, besoj mjafton kaq. Po mjafton sa për ta shuti. O plak, a ta pi? Jo, mos ta pish, po pije pra. O plak. Fit pak. Ere? Fit pak. Shiko përlesh. Ok, Gjuna, shpresë se ju ka pëlqyer kjo video, nëse doni sa më shumë video si këto lloj challenge-ash, komentoni poshtë, like, subscribe, comment, dhe shifemi në video në radhës.